Kam në një fjalë të fundit për autorin kryesor të grushtit të shtetit që ju bë opozitës shqiptare në Shqipëri, Edi Rama. Krijo qeverinë teknike. Narkopushtetin tënë. Se vetë Zotje ka thënë që të kthehem unë pastroni shtëpinë. Ne do pastrojmë shtëpinë tonë. Me ndihmën e Zotit. Besimin e pathyeshëm në vlerat dhe parimet tona. Krijo qeverinë teknike. Se mosbindja civile është gati në rrallë. Këta burra gratë, djemë dhe vajza, do kenë liderin e tyre me vete. Ta shqiptarë duhen përgjigje nga ty, sepse piramida jote e mashtrimit sot do përgjigje. Si puçis për grusht e shtetit që bërë kundër opozitës. Do përgjigjesh për një vit që e ke lënë kryetarin e saj të izoluar në rreth shtëpie. Do përgjigjesh për atentatin që organizove kundër ti me qëllim që ta heshti atë. Do përgjigjesh për dy vite që ka vite flamurin e Partisë Demokratike. Berisha! Prandaj, ke vetëm një rrugë. Qeveri teknike, do të shkojmë në zgjedhjet lira. Pse ke frikë nga vota e shqiptarve? Pse ke frikë Edi Rama? Për të mbyllur, i them çdo shqiptari. Sot ishte një fitore, por kemi akoma shumë punë për triumfuar përfundimisht. Ftoj të na bashkohen që të gjithë. Rinin, pensionistët, opozitarët e ri, dhata vjetë, shqiptarë, papari, biznismen, potrat, socialistët, por dhe gjitha ta punojnë të administratë, të cilët janë të ndershëm dhe bëjnë punë në tyre në përpunë. Bolë keni vëgojtur ju dhe Shqipëria për Edi Ramës. Pengi krimit, pengi linjes, Shqipërin do të shpëtojnë bashku. Mos bindjen civile, në betejnë finale ndaj të keqes, së bashku, triumfojnë mbi çdo armik, firmojnë. O sot do kjo, e vrada jonë, fitore, fitore, fitore.